Tulumit, pașa, băbun cam, tem căștu e mit, băbun tem. Ce mit? Nu cum ca kishu ce căștu e mit, băbun tem. Po ma ca tregu die ni fore. Ja nal ni boxit zonin ju lutem, këtu në sall, në studio, në salon. Nuk kesh, nuk kesh, tu kesh që kesh të emite babën tem, po dje një kolegët e puna, ma ka të regu një fore. Edhe sa herë pe kujtoj deka tu kesh. Qëfar fore? Që po ta të regoj Trullavic? I shkon njoni, normal një njëri, i shkon dhe i shku të mjeku, të doktori. Dhe ja ka bu doktor, nuk jom hiq, hiq mirë, se di që a këmë mo, hiq, hiq mirë nuk jom. Atëherë doktori ja ka bu mirë zotëri, prit, ti marim analizat edhe ti bujna. Ja ka mor normal, ja ka mor analizat, edhe shku dhe u këthi ja ka bu. Zotëri, ti nuk i pas ke punt, hiq, hiq mirë. Ti, mrena të ri, 4 dite, pas ke me dek. A më saksi se di, po mrena 3-4 dite pas ke me dek, zotëri. Atëre kë njëri normal ja ka bo, doktor, mas i spedim prej Shkofit pas na me dek, shkëruje aty që kom dek prej Sidës, që kur ta kujtoj tjerë prej Shkofit kom dek, mas mi ju afru kërkush gërujës teme. Edhe ata që unë konë ma heret me grujën teme, mos me nejtë rahat. Një kesh një dit, normal që kesh të sigurimi të dera, të sigurimi të nejtë, normal, kër arë njën i rap, tap, tap, tha ku je mërë ti që si ki qilë telefonin të nditën, tha që mërë ku jam, pëse qa ki qa për dënë, tha ami 5 euro se për du me indikësëm. Thash, meri 5 euro, a ndikësu a se babën tem se shlej me hi pa kartel. Tha, mërën jëmë baba jëtë? Thash, pe di që je baba jëmë. Ama a se babën tem se shlej me hi ndikësu pa kartel. Dhe di qa, largo manej më sëmë ba probleme pa të tëmë. Largo manejna, se me bo me të dhe shu plok në birë dveshit, Trullavit, Trullavic. Edhe, une zotëri, Trullavic, une raj, une sahere të bëj be nonën, këry pitu të rajt. A kur ta bëj be babën, kur nuk rajt, pasha në nëntem. Bravo, ge. Bravo, bravo, bravo. Luli vëtëse. Ona? Une. Cëllën tash, ona veritja. Luli vëtëse. Moni më vëlloj se s'tyra shku ka që shtë.